Lumturan, është ajo, në Najon. Dy aktivitete kulturore kushtuar festave të 7 dhe 8 mars janë zhvilluar në qytetin e Durrësit. Arti i pikturës dhe ai i vargjeve kanë qenë në epiqendër të dy eventeve kulturore që Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës ka zhvilluar me nxënësit të shkollave 9-vjeçare të qytetit. Sektori i artit pranë kësaj qendre, me synimin për të zbuluar talentet e reja dhe për t'i inkurajuar ata, ka vendosur në garë nxënësit e shkollave 9-vjeçare, duke organizuar një ekspozitë fëmijësh në zhanrat e vizatimit dhe pikturës. Ekspozita është paraqitur për publikun mbrëmjen e djeshme, me pjesëmarrjen e të gjithë fëmijëve, prindërve, mësuesve dhe drejtuesve të institucioneve të kulturës në qytet, ndërkohë që morën pjesë 30 shkolla. Organizatorët vendosën që të shpërndajnë certifikata për fituesit, duke inkurajuar talentet e reja. Çmimi i parë, dy çmime të dyta dhe tre çmime të treta. Në një tjetër atmosferë festive, është organizuar një tjetër event po kaq i rëndësishëm për fëmijët, si ishte gara e krijuesve të rinj, që njëkohësisht ishin dhe interpretues. Konkursi i poezisë dhe esejës vuri në garë letrarët e rinj të qytetit. Në poezi ka ruan nxënësit e 25 shkollave, ku shpërndan çmimi i parë, dy çmime të dyta dhe tre çmime të treta. Në ese, garuan nxënësit e 27 shkollave, ku shpërnda një çmim i parë, dy çmime të dyta dhe tre çmime të treta. Drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve në Durrës, Avni Çuni, u shpreh se kjo qendër tashmë e ka kthyer në një traditë organizimin e të tillë evente me rastin e festave të muajit mars. Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës tashmë ka bërë traditë në veprimtaritë e saj jetore që përnder të nënës dhe mësuesit në fillim të marsit të organizojë një konkurs me nxënës të shkollave 9-vjeçare në zhanrin e poezisë dhe të eses. Gjithashtu edhe si interpretues, sepse vetë nxënësit që kanë krijuar poezinë dhe ese, sot do të interpretojnë për para jush, pra dy janë qëllimet të zbulohen, të evidentohen, të zbulohen dhe të inkurajohen ata nxënës që kanë prirje dhe talent, por edhe ata që kanë prirje në fushën e interpretimit. Çka Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës e ka dhe në planet e saj të përhershme këtë veprimtari. Ai inkurajoi gjithë nxënësit pjesëmarrës dhe ata që nuk fituan me qëllim mbështetjen e tyre. Unë do t'ju bëj thirrje të gjithëve. Këto janë çmime edhe për të evidentuar njerëz, nxënës, talente të fushave të ndryshme, por nuk është gjithçka. Sepse një poezi apo një ese, një interpretim apo dhe një pikturë aty poshtë ku ishin tani më parë, nuk do të thotë gjithçka për ju. Aktivitetet të tilla, veçanërisht në momente të vështira që po kalon qyteti i Durrësit, janë më se të nevojshme, dhe fëmijët me botën e tyre krijuese mbushën me atmosferë festive për disa orë qytetin.